Policia e Kosovës ka kryer një aksion blitz mëngjesin e të njëjtës duke ndaluar 9 zyrtarë të cilët akuzohen për korrupsion. Burime nga uniformat blu njoftojnë se operacioni është shtrirë në Prishtinë dhe në Pej. Personat e ndaluar janë zyrtarë të Ministrisë së Shëndetësisë, spitaleve dhe klinikave private. Mes tyre ka dhe mjek. Të arrestuarit dyshohet se kanë abuzuar me detyrën. Informacione ende të pakonfirmuara bën me dije se abuzimi ka të bëjë me përdorimin e stendave të skaduara për të sëmurët që kanë patur probleme shëndetësore me zemrën. Ka të dhënë ndonse jo zyrtare se nga përdorimi i këtyre stendave mund të kenë humbur jetën 100 persona. Ende nuk ka patur ndonjë reagim nga Ministria e Shëndetësisë në Kosovë lidhur me këto arrestime.